Shkodra ka rikthyer Spartakiadën sportive mes shkollave nënvjeçare dhe të mesme, organizim që bëri bashkë institucionet arsimore në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi, ishte konceptuar si një fest. Shkollat kryen parakalimin dhe më pas nisi gara mes tyre, një aktivitet që do të zgjas nga data 27 deri më 31 maj. Spartakiada është një traditë që po ja rikthejmë Shkodrës dhe për mua është kënaqësi që së bashku me Bashkinë Shkodër të luajmë një rol të rëndësishëm në promovimin dhe prioritizimin e sportit. Është shumë e rëndësishme që të promovojmë vlerat e sportit, disiplinë, shëndet, bashkëpunim, ura komunikimi. Sporti është ai që I lidh njerëzit, krijon urat e komunikimit dhe bashkëpunimit. Dua të falenderoj të gjithë mësuesit, prindrit dhe nxënësit, pa të cilët nuk do ishte organizuar një event në këtë formë kaq madhështor. Energjia e jashtëzakonshme që sot ju tregoni që Shkodra është kjo që shohim sot, Shkodra e rinis, Shkodra e nxënësve, Shkodra e sportit, Shkodra e arsimit. Spartakiada që mbajmë sot mbas shumë viteve është domethënie e madhe, që ne qytetin do ta bëjmë të masivizohet sporti dhe të kemi një qytet të jashtëzakonshëm dhe të përgatitemi për vitin 2025, si do të jetë qyteti europian I sportit. Shkodra, qyteti europian I sportit. Për 4 ditë me radhë, ekipet sportive të shkollave të qytetit do të garojnë në disiplina të ndryshme në gara që do të zhvillohen paralelisht në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi dhe Stadiumin Loro Buriçi.